Tani, janë brënda limiteve, thot zoti Shehi, dhe bën përgjegjës në një farë mënyrë qeverinë shqiptare. Jo, po nuk është për bëj qeverinë shqiptare, jo të gjithë qeverinë, shoqërinë dhe ndoshta jo vetëm këtë qeveri, por të gjithë që nuk merremi seriozisht me hallin ton dhe transferojmë si mes mentalitetit vjetër, ja lejmë, ja varim fajin tuajt. Tuajve. Ja ta ashtu. Ato na kanë fajin gjithmonë. Unë do t'ja pa kontekst, Zoti Jenrick është në fakt ministri britanik për emigracionin që ka bërë këtë deklaratë. Britanik për emigracionin që në kontekstin shqiptar quhet zëvendës ministër, jo ministër. Jo ministër. Sepse ata operojnë me sekretar shteti dhe me ministra, që do të thotë në realitetin shqiptar me ministra dhe me zëvendës ministra. Megjithatë një zyrtar është pavarësisht se dhe shumë rëndësishëm, nuk desha që t'i ul rëndësinë që ai ka. Është shumë i madh, por ai fusha e tij e përgjegjësisë brenda Ministrisë së Punëve të Brendshme është janë çështjet e emigracionit. Duhet t'i jap dhe pak do të kuptojmë kontekstin në të cilin ai ka bërë deklaratë. Çfarë konteksti? Është një kontekst i cili ai ka bërë nga një qendër deportimi që është e destinuar për largimin e qytetarëve të huaj nga Mbretëria e Bashkuar. Dhe numri i njerëzve është 43, kjo është publik. Numri i njerëzve është 43 qytetarëve shqiptar do të thotë. Nga këto ka një përbërje qytetarësh që janë pjesë e kontingentit, themi që janë larguar drejt Mbretërisë së Bashkuar gjatë vitit 2022 me gomone përmes La Manshit, dhe një pjesë tjetër që janë të dënuar në përburgjet britanike, edhe me mirësinë më të madhe zoti Shej, numri i qytetarëve shqiptar në burgjet britanike është 1320, sepse kur themi 1800 rritet pak jo unë për të qenë të kuptoj. Nga shifrat zyrtare po ndërvisht 1300 ndërvisht. Po Ministria e Mbrojtshme e Shqipërisë ja afroi këtë që po them. Para dy javësh ja këtu që nëse e ka bërë e ka gabim, sepse Ministria e Punëve të Brendshme e Mbretërisë Bashkuar ka 1320, po shkoj vetë tani në website. Po kjo po e thoni 1350 sikur më qen pionerë apo çfarë. Jo, nuk e kam. Më vjen keq, e kisha vetëm për saktësi numrin, nuk e kisha. Pa goxhajën, ha. Unë merr vetëm me fakt fakte, zoti Shehi. Kjo është pjesë tjetër pastaj. Dhe që të kthehem prapë dhe tek ajo që po thoshe në relacion me deklaratën. Deklarata pra është bërë në një moment në qendrën e deportimit, ku ka patur dy grupe. Do të kemi parasysh që kemi dy marrëveshje midis të dy qeverive. E para është marrëveshja ndërmes Ministrisë së Drejtësisë së Shqipërisë dhe Ministrisë së Drejtësisë së Mbretërisë së Bashkuar për kthimin e qytetarëve shqiptar që vuan dënimin në burgjet britanike, por që duhet të plotësojnë tre kushte. Kushti i parë, që të jenë dakord ata që të kthehen dhe ta vuajnë dënimin në Shqipëri, kushti i dytë që qeveria britanike të jetë dakord që ata të kthehen, dhe kushti i tretë që qeveria shqiptare që të jetë dakord që ata të kthehen. Dhe pjesa tjetër, numri nuk e di që është totali 43, pjesa tjetër e grupit është janë qytetarë që kanë shkuar në mënyrë të paligjshme në Mbretërinë e Bashkuar dhe në përfundim të proceseve për me çdo lloj procesi që kanë shkuar ata, ka ardhur koha që ata të kthehen në Shqipëri. Dhe në këtë kontekst është bërë dhe deklarata. Unë mendoj që nuk ka pas në një qëllim specifik për të denigruar, goditur, apo për të single out qytetarë shqiptarë.